Kum pagu 2700 euro me bo rrethojën, e kanë rrëzue të qitë bërllëg. Po është tjetra, shyqyr Zotit, si na zaten kërkën të qitën, se pasuria po të dhimet. Dhe që kjo njo, neve po na pengon, po edhe imazhin e krejt Kosovës e krejt Prishtinës, kjo është bashkë në autostradë mes Strudës edhe Prishtinës, nuk di çka më ju bo tjetër. Zoti ka dosh, nuk kina zaten kërkën. Po tjetra është, nuk pe akuzoj kërkën, se popullata kina bo unë e popullata, kur tham unë. Thon njerëz se as firma as nuk kum po që kanë qitën, po mundësisht aty në që për na i lypin votën kur po kanë nevojë për një votat tona, mundësisht më ne zgjedh këtë problem kaq të madh. Këty asën e përdorën tokën, asën e përdorën që e grunë është e mjellme, së ne morëm atë grunë për aty. Ku na më shit ose ku na më dhon me hongër ata bukë. A keni bërë ndonjë kërkesë? Po kanë thirrë edhe do shok, do kojshi këty, kanë thirrë në polici, policia është punë e ministrisë, ministria punë e komunës, komuna ha që ti mail, merë që ti mail, pe derën derë topin s'menol, kërkush topin, pe aty po na gjuhet.